Në këtë hapësirë të intervistës për të njohur me të gjitha zhvillimet e fundit politike në Kosovë, do të jemi në komunikim të drejt për drejt me Skype me gazetarin Xhemajl Rexha. Mirëmbrëma Rexha, faleminderit që jemi së bashku. Mirëmbrëma, faleminderit juve. Duket se ka lëvizje sa i përket pikërisht pranimit apo mos pranimit të akt akuzës ndaj presidentit Thaçi dhe zotit Veseli. Dita e sotme ka përkuar me një protest nga veteranat, apo jo? Çfarë ka ndodhur më tej? Po kishte një protest të veteranëve të praktikuar qysh në fillim me njëherë pas bërjes publike me 24 qershor të propozim akt akuzave nga gjykata speciale për presidentin Thaçi dhe kryetarin e PD-s Veseli. Shoqatat e luftës natyrisht i kanë kundërshtuar vetë themelimin e gjykatës speciale që për vitin 2015, kur është miratuar në kuvendin e Kosovës dhe kanë qenë të zëshme vazhdimisht kundër kësaj gjykate, duke e vlerësuar si raciste për shkak se ka në plan të gjykojë vetëm krimet e pretenduara të shqiptarëve, të ushtrisë kombëtare të Kosovës ndaj civilëve të etnive të ndryshme. Kishte thirrje që kjo protestë anulohej nga vetë kryetari i PD-s, njëri prej emrave pra që ka një propozim akt akuzë nga zoti Veseli, kishte thirrje që të anulohet protesta për shkak të gjendjes së pandemisë, por shoqatat e luftës kanë bërë një protestë më të veçantë, janë mbledhur nga 99 persona duke mbajtur distancë në shumë prej qyteteve të Kosovës për të kundërshtuar gjykimet që pritet të ndodhin. Është interesant fakti që në fakt janë të njëjtit individ që kanë pasur ndikimin e tyre, po flas për presidentin Thaçi dhe kryetarin e PD-s Veseli, qysh në vitin 2015 që kundërshtimi i shoqatave të luftës të mos jetë i zëshëm, pra të mos jetë me protesta të mëdha masive, pasi që mund ta destabilizonte vendin. Shoqatat dalë nga lufta kanë një antarësi shumë të gjerë, pra kanë mira antar që zakonisht i dëgjojnë thirrjet e tyre sa herë që ka nevojë për protestë ose për ndonjë reagim tjetër, kështu që rëndësia e tyre është shumë e madhe këtu në Kosovë, por protesta sot ishte le të themi më shumë simbolike për ta vënë pa edhe një herë kundërshtimin ndaj gjykatës. Megjithatë, kujtojmë Rexha se në datën 13 korrik presidenti Thaçi do të përballet pikërisht me akt akuzën nga prokuroria speciale në Hag. Më herët gjatë një deklarate për qytetarët e Kosovës, por edhe për gjithë shqiptarët, në fakt e kemi ndjekur edhe në fjalën e tij presidenti Thaçi ka deklaruar se nëse këto akt akuza provohen, atëherë do t'i jap dorëheqjen nga posti dhe do të përballet me to, pra i zhveshur nga kostumi i presidentit. Në këtë situatë, çfarë reagimesh ka në nivele politike në Kosovë, nëse e pranojnë këtë zgjedhje të presidentit për ta dhënë dorëheqjen më pas, nëse vërtetohen apo kërkojnë dorëheqjen e tij që në këtë fazë fillestare? Thirrjet kanë qenë të shumta për dorëheqje të presidentit Thaçi qysh në momentin kur është bërë pra publike propozim akt akuza ndaj tij. Presidenti Thaçi do të udhtojë pak shumë bujë, le të themi, në Hag, do të udhtojë gjatë fundjavës për të qenë atje të hënën për të marrë në intervistim, dhe kjo ka të bëjë me faktin që preokupimi më i madh i qytetarëve të Kosovës aktualisht është përballja me pandeminë për shkak të shtimit alarmant të numrit të vdekjeve dhe të rasteve të reja me COVID-19, kështu që është një ngjarje absolutisht e jashtëzakonshme, pra kreu i shtetit që shkon për të intervistuar nga gjykata speciale me pretendime për krime lufte. Kujtojmë që presidenti Thaçi janë dashur spaku 5 ditë për të bërë një reagim zyrtar rreth akt akuzës dhe propozimit, sepse nuk ishte në Kosovë dhe është dashur të mendojë gjatë çfarë do të bëj. Thirrje ka që ai të dorëhiqet, ai ka thënë vetë që do të dorëhiqet nëse konfirmohet akt akuza, pra nuk ka nevojë që të provohet akuza. Në momentin që konfirmohet akt akuza, që atij do t'i duhet të shkojë të ballafaqohet me pretendimet e gjykatës speciale në Hag, ai do të jap dorëheqje, por kjo mund të zgjasë së paku deri në tetor, sipas një afati ligjor, pra deri në mes të tetorit ka afat që të konfirmohet që të hidhet poshtë akt akuza ndaj presidentit Thaçi, por shumë çka mund të zbulohet nga vetë intervistimi që do të ndodhë të hënën në Hag. Do të shohim se çfarë do t'i thuhet atij. Kemi informacione që ai mund të qëndrojë edhe disa ditë atje ose rreth Hagës për të parë nëse do të jetë çështje ditësh konfirmimi i akt akuzës pas marrjes në pyetje nga ana e prokurorit të specializuar. Do të ketë pastaj një luftë natyrisht të madhe politike për atë se kush mund ta zëvendësojë presidentin Thaçi nëse ai jep dorëheqje. Kujtojmë që mandati i presidentit Thaçi edhe ashtu mbaronte në mars të vitit 2021, pra më pak se një vit.
Dhe janë disa opsione, disa emra që po qarkullojnë dhe që mund të pasojnë, ato duke përfshirë si shumë të rëndësishëm mundësinë që Ramush Haradinaj, kryetari i AK-s, ish kryeministri, të jetë kandidati i cili duhet të merrte edhe për krajin e PTK-s, partisë së katër veselit për të nominuar dhe për të zgjedhur pastaj si president. Kujtojmë pra që duhen në 2 rundet e para 2/3 e votave. Pra ka një rokadë që do të pasojë më pas. Ja, mandati është i plot. Në momentin kur çdo që mund të zgjedhet në muajt në vazhdim presidenti i Kosovës ka mandatin 5 vjeçar dhe nuk ndryshon asgjë. Pra, njëjtë ka ndodhur me presidentin Jahjaga, e cila kishte ardhur si kompromis i palëve për shkak të krizës politike, kishte ardhur jashtë politikës, por ajo e kishte çuar mandatin deri në fund. Pra, nuk kemi parë ndërprerje përveç rastit kur zoti Bacolli zgjedhet ishte shpallur antikushtetuese nga gjykata kushtetuese, të tjerë president. Pra, duke përfshirë zonja Jaga e kanë çuar deri në fund mandatin e tyre, por nuk është vetëm zoti Haradinaj, ka indikacione që mund të jetë dikush i PDK-s si i propozuar, ose edhe mund të kërkohet një emër jashtë politikës për të qenë si konsensus, sepse kujtojmë, pra, duhet që së paku njëra prej 2 partive obstare, ose PDK-ja ose Vetëvendosja, gjithsesi të pajtohen, së paku të marrin pjesë në seancë për të bërë quorumin për ta zgjedhur presidentin e ri. Rexha, kujtojmë se kjo akt akuzë u bë publike pikërisht edhe pse kishte nisur më herët, u bë publike pikërisht ditën kur presidenti tha që do të merrte avionin për të nisur drejt shtëpisë së bardhë, ku më në fund ishte lënë një takim për të arritur ndoshta një marrëveshje për dialogun Serbi-Kosovë. Sipas jush, apo sipas ndoshta gjitha ngjarjeve politike në Kosovë, përse pikërisht atë ditë? Tani nuk ka diskutim që të gjithë e lidhin me garën që po bëjnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Bashkimin Evropian, se kush prej tyre do të jetë lider i dialogut. Në Kosovë ka një zhgënim të madh me Bashkimin Evropian për mënyrën se si ka udhëhequr për vite të tëra dialogun, që për vitin 2011 kur ka nisur zyrtarisht fillimisht i quajtur si dialog teknik dhe pastaj ka kaluar në dialog politik, pra ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Dhe është mirëpritur roli i shtuar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në dialog. Kujtojmë që në fakt kjo administratë e president Trump i ka dhënë rëndësi të jashtëzakonshme Kosovës, që nuk e bënte dot administrata e presidentit Obama në të dyja mandatet e kaluara. Kujtojmë që natyrisht pavarësia shpallur në vitin 2008, por ishte presidenti Bush, republikan, i cili kishte mundsuar këtë moment që nga deklarata në Tiranë se mjaft dhe që Kosova duhet të jetë e pavarur. Roli i SBA-s gjithmonë këtu mirëpritet, por natyrisht ka rezerva për njeriun, për personin Richard Grenell, pra mënyrën se si ai është qasur politikanëve të Kosovës për komunikimin që ka me ta, që e bën kryesisht nëpërmjet Twitterit. Dhe ka pasur pakënaqësinë nga evropianët, pra, të cilët kanë thënë që dialogu është i tyre, që në fund Kosova ka aspirat për të antarësuar në Bashkimin Evropian dhe që dialogu duhet të ndërmjetësohet prej tyre. Kështu që shumë kush e ka lidhur absolutisht momentin e shpalljes bërjes publike të akt akuzës, e cila është quajtur edhe shkelje rregullave në mënyrën se si është bërë publike, pra, lidhet me dialogun me faktin që Bashkimi Evropian dëshiron ta ketë rolin kryesor dhe ta thotë fjalën e fundit sa i përket dialogut ndërmjet Kosovës e Serbisë. Dhe siç e dim, pra, prandaj edhe iniciativat edhe nga presidenti Macron e kancelare Merkel edhe për summitin edhe për takimin e radhës. Po, dhe nëse i referohemi pikërisht kësaj përplasje mes Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kujtojmë që kanë mbajtur 2 qëndrime në fronte të ndryshme, pasi çështja e nxehtë e këtij dialogu mes Kosovës dhe Serbisë është shkëmbimi i territoreve. Një çështje e cila dukej se piknisjen e kishte nga Bolton, por nëse i referohemi dhe burimeve të fundit, ajo shprehur se ishte një strategji e cila ishte vendosur nga pushteti në Kosovë, por edhe nga pushteti në Serbi. Pra një situatë e cila glonte vetëm për shkak të kësaj çështje të nxehtë. Bashkimi Evropian e përjashton kategorikisht të hapjen e kutisë së Pandorës. Ndoshta kjo ka qenë dhe thelbi kryesor? Ka qenë absolutisht një përpjekje për të ndaluar avancimin e këtyre bisedimeve. Presidenti tha që asnjëherë nuk e ka pranuar që ai të ketë propozuar ndonjëherë shkëmbimin e territoreve, por presidenti tha që ditë të jetë konfuz, në fakt është kontradiktor në deklaratat e tij në intervistat e shumta që ka vënë ndër vite. Ai ka folur vazhdimisht për faktin që Kosova do të mbajë kufit aktual, por ka vënë përpara idenë që Kosova do të marrë luginën e Preshevës. Vazhdimisht ka vënë që kufit nuk ndryshojnë, por Kosova do të marrë luginën e Preshevës.
automatikisht kufin ndryshojnë në qoftë se Presheva do t'i bashkojë Kosovës dhe natyrisht dej që Serbia nuk e ka ndërmend që t'jap ndonjë tokë pa marrë diçka në veriun e Kosovës që është interesi i saj kryesor. Kështu që diskutime formale e jo formale ka pasur dhe ato kanë gjetur pra një lloj mirëkuptimi ose një lloj gatishmërie spaku për të dëgjuar palët vetëm në Washington. Fillimisht nga Bolton, i cili natyrisht duke u larguar nga administrata Trump do të bëjë gjithçka që të vë në pozitë të keqe administratën aktuale dhe njerëzit që janë aty, por zoti Bolton njihet prej kohësh si kundërshtar i madh i pavarësisë së Kosovës, ishte ambasadori i SBA-s në OKB dhe në intervista të shumta për propagandën ruse në Russia Today, ai gjithmonë ka folur keq për Kosovën, ka thënë se Kosova është një vend islamist që prodhon xhihadist në mes të Evropës dhe që bombardimi i Serbisë në vitin 1999 ka qenë gabim. Kështu që zoti Bolton do të ketë qenë zyrtari i parë shumë i gatshëm për të dëgjuar këto propozime që në fund pra kanë ardhur me gjas nga vetë presidentët Thaçi e Vučić për të parë mundësinë për të bërë një prekje të vogël të kufive, pra jo të përmasave të mëdha, dikush e quan demarkim, delimitim, ka të ndryshme opsione, pra ose terma se si quhet, por do të prekeshin, pra ideja ishte që disa fshatra të luginës së Preshevës si bashkohen Kosovës dhe një pjesë e madhe veriut të Kosovës ti bashkangjitej Serbisë. Dhe këtë nuk e donin në asnjë mënyrë Franca dhe Gjermania, të cilat duke qenë liderët të Bashkimit Evropian, siç po e shohim, kanë bërë çdo gjë të mundur që të ndalojnë avancimin e këtyre bisedimeve, sepse e dinit që do të shonin absolutisht në hapje të temave të tjera dhe në Bosnjë, në Maqedoninë Veriore, në shtete tjera. Megjithatë, Rexha, mund të themi se presidenti Thaçi ka luajtur një rol në thonjza, një lojë të trefisht. Pse i referohem kësaj? Ka patur një lloj presioni ndaj Bashkimit Evropian për çështjen e liberalizimit të vizave. Nga ana tjetër kujtojmë që ka një konflikt mes Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës për çështjen pikërisht të arritjes së dialogut dhe se ardhmja e Kosovës është drejt Bashkimit Evropian. Në këtë kuadër ka luajtur rolin për ta përfituar dhe për ta vënë në presion Bashkimin Evropian nëpërmjet liberalizimit të vizave Thaçi? Thaçi më shumë ka luajtur rolin për vete, në fakt e ka vënë presionin për vete, është e qartë që presidenti Thaçi ka bërë përpjekje të ndryshme edhe publike për ta minuar punën e gjykatës speciale, sepse ishte pashmangshme që ai të jetë i akuzuar, sepse gjithë raporti i Martit sillet rreth tij. Ai është emri kryesor në raport si i akuzuar pra për pretendimet që ka kryer krime lufte dhe kujtoj pra iniciativën publike në vitin 2017 të deputetëve të PTK-s ku zoti Thaçi ishte kryetar dhe ka një ndikim të jashtëzakonshëm bashkë me partitë e tjera të krahut të luftës së akën dhe nisën për ta zhbërë gjykatën speciale nëpërmjet një votimi në Kuvendin e Kosovës, i cili dështoi vetëm pas presionit të jashtëzakonshëm të SBA-s së Britanisë së Madhe, të cilat thanë që po të ndodhte, do të ishte nata më e errët për Kosovën që për përfundimit të luftës nëse Kosova, e cila kishte miratuar vetë në vitin 2015 gjykatën speciale, do ta zhbonte në vitin 2017. Kështu që Thaçi kryesisht i bën kalkulimet për vete fillimisht e pastaj i bën për Kosovën. Liberalizimi i vizave është një temë shumë e ezauruar këtu në Kosovë, është ka shumë vite, ka shumë zhgënjim ka, dhe vaj kryesisht është i Kosovës në fakt, përkundër faktit që janë përmbushur kriteret teknike, duke përfshirë pra kalimin në kuvend të marrëveshjes për demarkacionin ndërmjet Kosovës dhe Malit të Zi. Ajo që ka ndodhur është që kërkohet më shumë në sundimin e ligjit, kërkohen aktgjykime të figurave të larta publike të cilat nuk ndodhin, pra para pak kohësh ka ndodhur një dënim me kusht i një ish zyrtari të lartë të Partisë Demokratike të Kosovës, i cili është pjesë e aferës Pronto, në cilën dëgohet se si ka ndikuar për punësimet e militantëve partijak dhe është dënuar me kusht, pra nuk do të vuajë burg, por do të dënojë nëse e përsërit veprën, që natyrisht nuk do ta bëj. Ajo çfarë vazhdimisht evropianët u thonë politikanëve kosovar është që duhet të ketë sundim të ligjit, duhet të ketë rezultate prekse që të shihen pra sa i përket sundimit të ligjit dhe dënimeve të atyre që janë përfshirë në krim të organizuar dhe në korrupsion në mënyrë që të avancoj agenda për liberalizimin e vizave. Rexha, ju falenderoj shumë që ishit në këtë komunikim të drejt për drejt me mua. Ju uroj punë të mbarë në vazhdimsi dhe do t'jemi në të tjera biseda. Faleminderit shumë, përshëndetje.